Bleri, me ndjekim materialin kohët e vjetra, lëshohe me zonë se... Pa duke së bashkë me... Ma të bukurat kujtime, që i kam në zemrën time, je vendindja ime. Ato rrugë shtëpi me gur, me lullë kuqe për mbi mur. Blerim, qitë ndaj në mes që të qedhe rëshua, pa zonë letecin se... Njo këna me svjegu, për jeton. E pash kamionin e kooperatives bujësore, kur shkojshin me prashit. Dhe më donë, tentenet për mi televizor. Kër o lajshëm në përbuqila. Në pus. Kër hypshëm në për këto shkallt. Kër lujshëm gulla, a ka një farafrim një shori, i merke shtyllat kër hopke. Në i merke shtyllat, dë gërgjigi. Interesant e pjesa e futbolit. Jetë edhe më ka, që kështë që thashëm të ishtët. Qënë kooperativë, kështë kështë me përshëtë me... Me punu. Oda, bota, televizore. Me të në tene. Në djesë postë dhe rasim tha që cima ka pas një humor me këtë të në tene në televizore. Që të këtë gjithë që fakt dhe këtë zimë ka e zimë. Kërë bishin në zafirë, popull i dashur e dini krejtë ja që të shumë të në tene në televizore. Prime e ka. Prime e këto një në konë ku nashta me skamje, me mund. Qara, me e da me qara. Por që... Qara. Por që këto e në ku që... Në vërtet, neve në këthejnë e kujtes. Qërë e futbol. Edhe kjo pjertësia e fushës. E s'ka pas lidhje. Se cili që shutaj i ketë gjithmonë topi bikën në pro. A ki poshë në pro. E thani një 10 minuta një anë i deshka i keme marë topi. Po të naqëm se uj në kru. Uj. Në kru. Uj. Uj kure poshë më kujtes. Lerema ke pi qëtë uj? Po? Pa. Jenë ko fantastike, nashta me nëjë që... Qëto djekë ke piftaftit? Piftaftit, e vërtet. Edhe me nëjë që... Që kur vinë bia? Po, fëmija bia vëre. Të dojë. E kom përjetua dhe personalisht. Pa. Edhe... Dëgërgjik? Dëgërgjik, në gjithësësi. Në djesë parë gjyshja ime, amnive më dhe, si këta shqipnisht. Gjyshja ime dhe ke... Në nëllukë e jotë, jo birë. Dilni dhe ke... Në nëllukë e jotë, jo birë. Dilni dhe ke pëshurë në përra se me rase, e pruvën me natën. Blerim në qash kalablakin a ka, blerim që kur bishëm që ashtu në nënë, një një jetë ke në kam. Po... Ta shë e pritë shumë deri si tjetëri me shku në vece, këmi a zonë pa kranin me pushu. Du mënë si kur... Mes të bëjnë në reklamë, po Eva Sartina. Po që edhe kur jemi të koftorë, Eva dhe... A, kja në pjesë arma e mija. Ma interesante, sepse dimrat ishin shumë të acartë. Po dimrat jenë kompër bura, vetër. Edhe një familjari joni, rike qështu, ofër këti koftorit. Këtëma vlerim që atë kuqe. Shka vjen koftorit, ishme sa një. Edhe e moj keftyren qështu, po qësh nuk i djeke. Edhe, atë që dhe ke... Mo sus, na më nëzhej, nuk nëzhej, jemi prisht, babo. Edhe kjo po, dhe kime heca. Që, kjo është egzakt, edhe kërja qilëshin pak dherën që me morë pak ajeri që më fëtohë pak. Dukët me guma e kalëshin, me guma. Zgjatëm pak për që nostalgjia. Ja, valoj, kjo më ka shti pak nostalgji. E tash, hëgjim telefon, pik emocioni s'ka përgjohë, shkar me saper, krejt janë të thonë këqërit s'ta. Po, u krejshin lojra, qaq thjesht, me do kokrat kolomoqit, me do kokrat pasulit. Pa, ku shë ka kokrat, me që i lakshën pëshkirat e midrejë, me hek energjin negative. Edhe ato testet me tabla që janë lojt, kush pe gjenë letën.